dyherë kryeministri i Kosovës, kandidati për president. Në që nëre me mërzun, kombi. Ramush Haradinaj, sonte nga ora 20:10, flet për luftën për drejtësi, unitetin e brendshëm dhe të ardhmën e politikës në debat me Ridvan Berishën. Menjëherë pas Haradinajt përball analistëve Ramush Tahiri e Faton Abdullahu, ballavaçohet Bilal Sherifi nga Nisma Socialdemokrate me fillim nga ora 21:10. Emisioni politik Debat, RTK.